Mirë se keni ardhë gjithë, është knaci sot të ndajmë me juve ato diskutime, ato pjesë programeve të cilat ne në Prishtinë pothuajse për çdo ditë diskutojmë, dhe kjo është shansi mirë për gjithë neve që të diskutojmë, të mësojmë për njëri tjetrin, dhe natyrisht të mund të ndajmë ato pjesë siç do të bëjmë tash të programit, televizive të vendosje, ashtu që çdo ditë kur të takohemi me qytetarët, edhe të marrim brengat e tyre, por edhe të shpjegojmë qëndrimet e lëvizjeve të vendosjes në lidhje me gjërat e ndryshme për të cilat kemi qëndrimin. Sot do t'ju flas shkurt për ekonominë. Kur po i përcjellim debatet në shtetet e tjera më të zhvilluara për ekonominë, zakonisht debatet janë të një karakteri më të komplikuar. Duhet me qenë ekonomist për mi kuptu. Nëse shikojmë në Amerikë, flasin atje për tatime shumë specifike, për gjëra se cilat duhet të jenë politika qeveritare. Por në duhet të them se në Kosovë, për me kuptu ekonomin e Kosovës, nuk duhet me qenë ekonomistë. Nuk duhet me qenë ekonomistë, përso shumë lehet me marë vesh që kjo që ka po bënë qeveria, nuk është zhvillim ekonomik dhe nuk është ekonomi. Dhe për ta zhvilluar ekonomi, nevojitet një dialog i sinqert me qytetarët mi u tregu, se kështu nuk kemi të ardhme dhe se duhet që në mënyrë radikale të ndrojmë qasin që kemi nga ekonomisë. Me terma shumë thjeshtë, na jemi Republikë Parlamentare, së paku synojmë të jemi. Jemi demokraci. Shoqëria jonë është bo bashkë me një kontratë shoqërore që të punojmë për të përmirësuar mirëqenjen tonë. Do me thonë, ekonomia është e jonë, shteti është i jonit, dhe çdo 4 vite, apo këto dhe më shpesh, i zgjedhim menaxherët të cilët e udhëheqin pasurinë tonë, e udhëheqin pronën tonë, të përbashkët në mënyrë që të përmirësohet jeta e qytetarëve. Zakonisht në shtete, matet kjo me konceptin cilin ju e keni ndëgjuar ndoshta shumë herë, që është GDP. Shumë shpesh domethënë përdoret sa është GDP-ja, 5%, 6%, sa po rritet, por të analizojmë se çka domethënë ajo fjalë. Vjen prej anglishtës gross domestic product apo produkti bruto shoqëror. Produkti. Fjala vjen prej production, me prodhu. Domethënë, mirëqenia ekonomike, ekonomistët e mosin me ato se sa një shoqëri prodhon. Një shoqëri që nuk prodhon, ka me pas bruto produkti shoqëror shumë të ulët. Sepse na shoqëri do të bëjmë ato prodhimi, investimet dhe krejt ajo që kemi. Sa prodhojmë në Kosovë? Çka prodhojmë në Kosovë? Blejmë prej shteteve tjera 19 herë më shumë se sa që ju shesin. Me Maqedoninë ju blejmë dikon 6 herë më shumë në shesin atë neve se sa që ju shesin në aty. Një shtet i cili ka edhe banorë më pak, edhe potencial më pak. Kjo do të thotë se ne nuk po e shfrytëzojmë potencialin tonë. Dhe për këtë arsye sot edhe këtë gjithë kush kur thotë se i kemi kur i dëgjoni qeveritarë se thonë ekonomia e Kosovës është mirë, duhet t'ja potencojmë. Kosova sot e ka varfrinë më të madhe në Evropë. Nuk ka shtetë më të varfën në Evropë sot se Kosova. Ja këna kalu edhe me Davis shumë nga njëra për tyre. Gjdo i dyti Kosovar është i varfën zyrtarisht. 300.000 njerëz i kena në varfri ekstreme që nuk kanë pare asë për bukë, dhe me thonë menojnë sot për nesër si që shkanë me kalu. 2. E kena papunësi më të madhe në Evropë. Ska shtetë me papunësi më të levatë. Bosnës ja kena kalu mati. Çdo i dyti Kosovar që kërkon vend pune, sot nuk mundet me gjithë vend pune në Kosovë. Kur t'ja shtojmë faktin që e kina dhe popullatën ma tre, dhe me thonë që neve na hynë në treg të punës nga 30.000 njerës tri, e na nuk po kryojmë vendet të punës. Këto statistika me aftojnë. Për të ndruar këtë koncept, duhet të ndroj qeveria dhe koncepti qeveritarë. Sepse konceptin qeveritarë që e kina na përpallë, është kjo. Të blej, të shesim sene sa ma shumë, që të blej ma asfaltë. Por që ka së tjeshtë? Ne ka shqit distribucionin për 26 milion euro. Po më ndohë me ndohë për 26 milion euro. Vitë sa hata të rymës të konsumatorëve, 400.000 konsumatorë, ka 100 euro bëjnë 40 milion. Gjdo njën e pe juve i pagun ka 2 euro e 60 cent
kyqje, pa haqit e të qërymë mujën e 300.000 euro në mujë që i merë kompanija dash private e cila e ka ble distribucionin. A paguim 10 milion euro për 1 km asfalt të cilin tash po dojmë benisë dhe Prishtinë shkot. Distribucionin e kena shqit për 2 km e gjysë asfalt. Postën po dojmë shqit për 30 km asfalt. Dhe në fund, ne dhe të mbesim patron publike dhe të ta kemi asfaltin, e asfaltin së në hajmë. Me asfalt, nuk mundu me thonë, veç pe asfaltit me prodhë diçka. Koncepti i lëvizjes dhe vendosjes është plotësisht i kundërt me këto. Për neve, me rëndësi është punësimi. Krijojmë vende të punës. Punësimi vjen prej prodhimit. Pa prodhim, nuk ka vende të punës. Për të fillu me prodhu, do të me anisë që me i lehtësu, qoftë me tatime, qoftë me subvencione, qoftë me projekte të tjera që njerës të fillojnë të prodhojnë. Si vjetë kemi importu kepë prej Egjiptit, hudra prej Kinës, e 50% e tokës tonë nuk punohet. Kjo nuk është pëse bujë që ti kena dembela. Kjo është për shkak se bujë këtë sot për i bjerë ma shtrajt me punu tokën, se sa nësë me punu. Një liter naftë kushton njëjtë si për bujë si për kepë, nuk ka kërku në botë kushton. Prej buxhetit Kosovës shkojnë dikun 1% e gjysë në bujqësi, a në Evropë është 1/3 e buxhetit shkojnë në bujqësi. Do me thonë, Kosova ka shumë mundësi cilat nuk po i bojmë. Duhet të fillojmë me bujqësi, duhet të fillojmë me procesim të industrive të lehta, ushqimore. Gjitha e në këto gjona të cilat mundën me bo shumë letë, po nuk po bojmë ka kjo qeveri. Prandaj, edhe një herë po e potencojnë. Është shumë e thjeshtë. Koncepti ekonomik, ta shesin krejt pronën publike, në mënyrë që shpëtojmë edhe pak që t'i blejmë ato dhe t'herë ma shumë senës e vitjeve, ka me nalonë pa kur farë pronën publike dhe pa potencial të shqyrimit ekonomik. Koncepti i lëvizjes vetëvendosje është punësimi i cili vjen vetëm nga prodhimi, ja u kujtoj në ekonomi, bruto produkti shoqëror matët, vetëm për i sa prodhën i shoqëri, ne momentalisht nuk prodhojmë asgjë, pa e ndru këtë marrëdhënie nuk do të mund të krijojmë vendet punës, edhe për të arritur aty, natyrisht duhet të ndalur këtë këtë qeverisje, e cila, natyrisht, si që po e shini ju, këshur janë një pronat, janë shumë fishu për nga pasuria, kanë shpija, ka 2 metra, ka pro, se cili për tyre nuk pëtën që ka me bome pare që i kanë në përbanka, për diri sa populli jonë është të kafru. Këtë duhet të ndrojmë. Populli duhet të pasurohet, sepse pasuria është të që gjithve, dhe ekonomia është e jona e jo e qeverisë. Faleminderit.